Është mirë kur mbas pak kohë kthehen miq të vjetër. Mirë, po miq të vjetër marrin edhe miq të rinj me vete. Është një mik kuri i cili do takoj një mik të vjetër. Ky miku i vjetër ka emrin Kapo. Dhe do të hapi një televizion të ri, të ndjeki më shumë Kapon dhe menaxherin e ri. Fos, bre, bira zemë, që me dhe fos, bre, neri, bre, qike këto, bre, qike këto, të që. I kështë e dishtë të bëja, bre, e dishtë të punoj, bre. Ojde! Të bëjt, e dishtë, i bëllë e telefoni, bëtë dhe, bëllë e... Ojde, t'ki që lali, se kemi një orë që të presi me orën e grekut, më vjen mua këto, e? Ka po ka plani, si e? Një sekundë, bira zemë, se kemi telefonata, të që. Alo, po ku je, bre? Po ku je bre, rion braqe bre giganti parlamentit, ku je bre? Te kishe lidu në Francë, Napoleon këtë të thërisja, për kokon t'i be? Si theo, për votat, po s'ka bre, asë një problem nuk ka bre. Do shesim 10 vota në Tiran, 400 do të sjetë Birazeri në Berat. Po 400 be, ja një sekundë, ja se po më marri. Një sekundë, rri në linjë. Alo. O ku je bre, ritva be, giganti financa bre, bre, ku je bre? Ku je bre, që nashojte bre, nashojte, fare nashojte. Ha? Si theo, po e i që bre, ja do e shesim një 10 vota në pera, dhe të marrën 400 në tira. Shiko, të marrë, dhe gjo, të marrë ta me vonë, se po me merë shefi, ja, një sekonda edhe, këj, bre, bre. O, Niko Peleshi, po ku je, bre, ku je, bre? Po ku je, bre? Ku je, bre, që ku shkel këmba jo dhe vetëm lulisht e mbinë, bre? Po miro, ka që prapa në korë që juar. Po një sekundë, bre, bira zërë, se po dha fusin të ashtë, një sekundë. Ku je, bre, ku je, bre? Sa prapa që e në gjenim, bre? Po miro, ka që prapa ju në korë që, bre? Në Tiran bëjnë lulishtet me palat, ka ju akoma i bëni me lule lulishtet, bre? E, ma se, e, se bërë, se, ka, bre, dhe. Dhe gjo, bira zërë. Po jo bre, nuk të pitha ty të dashurën, se jam e të dashurën, do me dhe... E kam në celulari tjetër, bre, kam në celulari tjetër, atë për të dhosha, se ti e njësh, bre. Qa do bet me atë allin ti, bre, njësh, do me dhe njësh. Do me dhe njësh, qa njësh i e ti, bre, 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 njësh është një tjetër, bre, që standart. Ka pedam, bre, 10 vend e bosh, të tjerë ti mi ushtarë, bre. Bile, si do të marrë me fonën, bile, nuk e nje, e nje. E, po, bre, anda, të fala, pa tjetër, bre, për ty, po i lafos një, bre, bira, zërë, si të njën të tërë, bre, po sa respekt ka, bre, sa i thashe, pame, pame, u, bre, po një, bre. E, bira, zërë, sa të një, a, i, këtë e ti, me lere atë, ashi. E, bira, zërë, bre, një, shi, e... Pa mirë më të thashë në tim, a? Qa më the, bre? Të thashë në tim, a? Po qa më the, o reko, u bëfësha grek, po të thejme, me martë makinë e perave, me ithën e pera, zë gjova, bre, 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 isha në cenura. Po që makinë pera së të martë, tim, a? Merë makinë e perave, pera si tim, a? Pera? Nuk merë se ndotet makinë e perave, morëve? Po që më zohat të shqipë, që ofendon të lutem? Kur së ofendon të, qarë? Po ti e më se plerë të shqipë? Se qarje ti, mo, qarje ti, mo, qarje ti, qarje. Kus të abe, mirë zërë? Qarje, ha? Qarje, mo? Po plerë jam, mo, fundi. E dish plerë jam, po nuk jam plerë për këtyre, unë jam plerë importi, jam i qik me kolla. A, që ke plerë moderne, do me thënë, ha? Të thashën të tulesh e këtu, bërë. Po si ulesh në tavolin të njëshit pa marrë leje, bre, bira zërë, he? Kus është njëshit këtu, bërë, kus është njëshit, bërë? Ti, bre, une, bre, i se vedestime, dede. I se vedestime. Më falë, të ulem ca falim dhe. Jo! Ka që idiot të jesh, bre? Kus është idiot, bërë, qërë? Une, bre, i se vedestime. Po. Edhe zvura njerë, man. Nuk vura me. Beu njeri, bre, Po kur zvure mend që me vje këtu pa mend mua, ikte të vras, apo të ardhur mendë, se po të ardhur mendë, do na qash këtu pasaj. Ikte të vras, për koktime, ik. Të thashe, të vras, pa të ardhur mendë, e shikon që të ardhur mendë, shikon si shanë, të tërë këshu bëjnë, pa hajdi një sekundë. Po qa për jetë, bre, bre, zërë, u me qaj me tërë mendë, bre, u nëjmë shumë i luftur të me vrasësh, bre, më në fut më dolin fati. Mos shiko ashtu, bre, bira, zërë, qa ke i që shikon? Une kam të fat.
Ore njeri e ti që shkë kokasht të këshumë, që shkë më e... Po që bre kokasht? Si e i lumë të rëti, mo që... Po jam i lumë të me të vdes ka do qka të tua, bre, do vdes me emër, bre, nuk do vdes njeri anonim, do thonë në nesër e vrau kapo, më lërë të dalin qikë të... Më vrau kapo, re, do më vras kapo, a qa problemin ke? Po që alla fosti, bre, bre? Që shkë më e... Bë me kapo, vri me këtu, bë me copë, bë me copë, ma bëj këtë ndër të lute. Qarë, të më qarë të kamuti, më qarë, shok të kamuti të ta bëj këtë ndërë, shok të kamuti, jo, jo, jo. Qarë jeti, më qarë jeti. Plere jam. Po plere, qarë plere, të të bëgëm ndërë, ty. Se kush vje këtu, bëm të ndërë kapo, bëm të ndërë kapo, zdua ta bëj të ndërë. E ja zdua të të vrasë. Me qarë do bësh, ti zdua, e. Po mirë, bre, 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 A zaj të vrasën, ty e nga ditin pas e nga parku edhe thonë qupkat, o, kështë vravi kapo, edhe nga i vini dashtor ka juve. A shu thonë? A shu thonë? Ore, mos ma futi kjo mua, e? E një zesh puna i këse po të vrasë, më mirë. I këtë të vrasë, se do thonë pasaj ndori kap ko koburën, edhe nuk e vravi, pasaj, o, nëzire, o fute atje ku e ka vendi koburja. Lere, lere. Ej. Se disa me laf kamere në korqë edhe zgjepe len me barë për koktime. Edhe mbretit ja fundi, ikte të vrasë... Pa cej veç me të guanë... Lere, bëllë! Thonë dëshirë në fundi qpejt, shpejt, shpejt! Dëshirë në fundi, vri me co, pa me bëj vetë me lërë të lafosem dhe një në telefon, se po më bje celular kamere... Po ku po të bje celulari, mo plere, ku e ke? Po le po më bje vdekësha, ja këtu... O, që do vdekësht, do vdekësht, tjore, E foli, foli dhe me këshu, viva zeqke, që shku? Shpejt ata gjithë... Viva voqke, do e? E viva noqke, viva voqke, vesh të tua, shabë atje, hap zerin të thasht, ati gjithë unë, e ma foli! Po të ema që jam e diti mua, legem, bre. Se qarje ti mua? Po legem, unë jam plere, bre, nuk jam legem. Si do lafo se mund para njëshit e korqës me gjigandin e pësese, bre? Kus e gjigando? Ti e gjigandin, po kjo e gjigandin këshu, bre, përse gjati, bre. Andaj, unë e thyrej, bre. Unë e bejt sopa, ku e kam, bre. Unë e marë, bre, e thyrej, ja. Edhe kartën e angra, për ty e bera, unë nga fosëm. E, të shpur jeti mesajare. E, bo, lërët e jeti. Lërët e jeti në inbox. Këte avas ka haj, bre. Ore, njeri është kyqarë, është kyqit, mo të të vrasë, thonë të shirë në fundit, edhe mo se zgjatë, ajde, ta shi shpejtë, thonë. Ku je... Komandanti përgjithëm i forcave të pasura të gjithë Balkanit e më gjerë. Ku je Sali Berisha? Po që apë këti mo pa marrë lije mo, kushtë të dhati apë është dikti mo? Që apë mo? Byrazer, të të marrë qikë më vonë se jam në një mbledhje me biznesmen edhe të mendojmë për të tëra. Kushtë të dhati mo të apë së rullarit ti, he? O, Byrazer, nuk e di dikte? Jo, nuk e di qare. Po këpër Byrazer, apët vete, ka bërë opcion tjetëri nga Krye Ministria. Apët vete, shtyp një butonkë, apët celulari, lafoset, kjo qka për të thane, fike, tak, mbaroj. E ka opcion, bre, nuk e diti këte? Si fike, du shojt fare këtë celulari? Shojt, bre, jo, shikoj, bre. Ta më në qesh kjo, më kjo lafos ka më shumë se dy karikatore, më që. Po që më qesh kjo njeri, më, i. Ore që do thuash dëshirë e fundë, do thuash ti, thoma shpejtë të ashtë të vrasë edhe ik të ashtë, ajde, shpejtë. Pa më vritë, bre, Byrazer, më vritë, dëshira i me fundit është dëshira jote, bre, të realizofshin gjithë dëshirat, bre, ku të shkel të kam akure, të bëfshin flori, bre. Dëshira time është apë një televizor, ja ka që është dëshira time. Ue, po më për këta herë, bre, Byrazer. Po këtu për të era, a më thire për këta, bre, bre. Për të më të thira, ki njërë me bënë parat celularisht, ma. Po dhe nga laftarise me atë e këpure, bre. Ore që do vdesësht, ja premtova vetestime, më këte, nuk e ndroj me të shi. I që menë që ti, do vdesësht. A po dili që ka lafi vetestime. Ti se për televizor, ma, di. Po si nuk di, bre, bre. Si për televizori? Televizori që... O, bës da i këmë pëllesh, më duke. Si për televizori? Një gjam këpe akulli, një pris nga mrapa, logje ka vaje brenda, shi tër ditën, qaj tër ditën, qesh tër ditën. Ka që, bre? Ka që ka? Ka që, bre? Ka që ka? Pa ka që, bre? Rofsh, ta shi do vdesër se kjo qenë ka e thishtë të fare, unë thashtë e qeve shtire. Ajde, thome. Për ka që ka, ka tër dras ka një gjam këpë, për ka që ka, pas ka bëjtë runë. Ajde, thome, thome atë shirë në fundit, e për kokë tenda. Në shirë a fundit, Byrazer, është, me bëj një shishe vere të 2025-ës atje të... E të vdesim të pire të pakte. Të, mire, gjem një shishe vere mua 2025-ës. E? Ska! Si mo ska vere 2025-ës? Gjeje! Gjeje urgent! E, mos më nëzirë blof me njërëzit mua, ka që më të themore, e? Ska! Me shpejt nuk beta, e? E, mirë, mirë, mirë. I ga dhejte, birë. O gjemë o plere, dy një e presin të vdesin, ti nuk gjendot një shishe vere. O, ajde, po gjej vere në aty, ashu, s'ka, he? Mirë, mirë. Verën, ta gjeta.
A më ikë. Por koktan dhe verën ta gjeta vetëm se mbas 12 vjetësh. Që që s'kemi që bëjme, do vish për ditë të këtu të paracitesh, që të të vrasë, se desh me ike pa të vrarë për koktende. Që në fundë s'birozirë, para ditë. Po, në të vrasë o plasë, 12 vjetë do paracitesh tu. Para buke, pas buke, kur me do? Po, ike, ove të paracitesh. Televizionit, ike të blej tashin një televizor, birozirë. Po, ike të blej një televizor edhe ardha. Po, që televizor, ma e më këtu, do amin televizion, e! Hajt më këtu!